të nderuar mësafir egyptian. Unë e Kremabozi, në kryetor në shoqatën egyptiane Kleopatra, me sedi në Konstancë, e sonte udhëhec i programit të këtij manifestimi të organizuar nga shoqata egyptiane në Albstadt Ebingen dhe shoqata egyptiane Kleopatra në Konstancë. Kam derin që përshëndes duke i uruar ditën tonë të madhe 24 qëshorin, festën kombëtare të egyptianëve kosovare balkanike. Sikurse edhe popujt tjerë të cilët jetojnë në Kosovë e që kanë ditën e tyre kombëtare, tani edhe ne egyptianët, kudo që jetojmë, si në Kosovë, ashtu edhe në tërë Ballkanin, nuk ua kemi lakmi të tjerëve. Sepse edhe ne kemi festën tonë kombëtare 24 qershorin pra. Ditën të cilën sot ne festojmë është ditë e shtrenjtë, sepse dhanë mundin dhe djersën e tyre kohë të gjatë patriotët të shuar të popullit tonë, pishtarët të cilët ndizën kandilet e para të fatit tonë kombëtar, duke sakrifikuar jetën dhe familjet e tyre vetëm e vetëm që edhe ne, si të tjerët, të kemi identitetin tonë kombëtar. E për fat të keq, disa prej tyre pishtarëve sot nuk i gjendën në mesit tonë, që është e vlefshme të përmenden emrat e tyre, pra të ndjerët Nazmi Arifi, Hysni Zemoski, Arif Bara, Rahman Miftari, Vesel Kodroli, Muj Qakoli, Ibish Bajrami dhe Syr Keraj, të cilat, inshalla, Allahu i shpërblen në gjenet. Duhet të cekim se kjo ditë që festohet sot, është rezultat i të gjitha gjeneratëve të cilat ju bashkangjiten lëvizjes egjiptiane. Është rezultat i patriotëve të cilët në kohët më të vështira e mbrojtën identitetin e tonë. Është rezultat edhe i partive politike të egjiptianëve në Kosovë, IRDF-s dhe LEK-ut, shoqatave që veprojnë në Kosovë, të cilët veprimtarin e identitetit egjiptian e vazhduan dhe ekzistencën tonë e vendosën në Kosovën e pas luftës. E sidomos, është edhe rezultat i punës dhe angazhimit të sukseshëm të shoqatave egjiptiane në diasporë dhe intelektualëve të pavarur të popullit tonë. Ditën kombëtare, përmes telegrameve, e uruan partitë politike të egjiptiane pra nga Kosova, Iniciativa e Demokratike e Kosovës, në kryer me kryetarin Gjergjet Vezirin, Lidhja e Egjiptianëve të Kosovës, në kryer me kryetarin Bislim Hotin, gjithashtu e uroi edhe sekretari i Unionit Tanik të Egjiptianëve, doktori i etnologjisë Rubin Zemon. Tani në vazhdim merë fjallën kryetari i shoqatës së parë në diasporë, shoqatës egjiptiane në Albstadt Ebingen, zotëriu Murtaza Krasniqi.